2, 3, baš kukulno rijeke. A nije malo ništa? Nema ništa. Sve odjela je glavno i sad ću se dobiti. Ovdje je bila zemlja, bilo posađeno. Ne, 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 Onda je ostalo ovo, nakon povlačenja vode ostalo je ovo. Tam ljudi zatrpa. Eto uđi sine, pogledaj, eto u frižider isplivo tu. Bože moj moj. Evo satelitska, eto jedi do soba, vidi, ništa više. A gdje su oni sad smješteni? Yes. Pa ništa, ne vidim što vidim, stajala ovdje na ovom mjestu. Jeste, jeste, stajala je. Ona je postavljena na spratu satelitska, jeste, bila gore. Ništa nema, mi smo garnizom gore u kasarnoj, svi. Ne smije se gore živjeti, gore sve popucao. Znaš, ovo dok se odgrne i ovo će samo se raspasti, gotovo, nema ništa. Ja nema otkuće, ništa ona je popućala sigurno. Nema ništa otkuće, da mi je samo stvar izvuče, ali nemam kuda, imam nešto malo stvarčica gore, što je ostalo. Oni su ostali bez išta, bez jedne stvari, bez išta, bez garderobe, bez išta. Ništa nemaju ljudi, ništa. Da, to je gore što oni. To je njegovo, to nigdje ne rade, od jagoda živio. Pripremao ga lome, jedna vreće mu dole odnijelo. Da ide brat jagode da prodaje na cesti. Nema ništa. Ovo kad se otkopa, nema ništa, samo će se... Ovo je tu balkon, ili? Jes. Ovo je od gornjeg sprata. Ovo je od gornjeg sprata. Ovo je dole, ovo je dole sprat. Evo, evo prozor. Evo vam prozor. Evo i dole. Ovo je nasip ovdje, ovo je nanijelo odasno. Napunilo skroz. Nenormalno. Nešto kaže. Šta je uzak pozor? Sve znam. Pod bujrom. A tu mi je očere izeta. Tu mi je zet. Aja. Nikad niko nije došao da... Vi ste uspjeli malo doći da tu ispred kuće? Pa, juče je dijete platilo 23 mara, ne znam ja koliko je eura. Šta je sad onim spratom, on je isto... Ma ne mora se dole, živ, sine, dragi, ko nema... Ne, mislim, uništeno je sve ono. Ma nema sile te. Treba godinu, dvije dana da se samo osuši, kamo nešto više da se uradi. A sredstava se nema. A vamo se aplaudira, uradili smo, idemo na to, naša je prioritet Topčić polje. Topčić polje niko ne dolazi da vidi. Nego dođu oni što aplodiraju, samo da drpu pakete i ostalo. Ne. Dobra, ajmo izaš ti. Ovo ste... Ovo sam ja, jučer, hoću odagati.
ovo je bilo sve zapravo. Je li to bio poslovni prostor dole ili? Ovdje je bio stan, dnevna spavača, evo što je ostalo stan. To je bilo sve, sve bilo pod zemljom? Sve je bilo pod zemljom. Sve ovo gore je ostalo, imamo sprat ostalo, ovo je sve uništeno. Sve je vani izbačeno. To je sad? Zmija, mala zmija, vnatre je kužina. Kužina. Kužina vnatre, a najdok mi je obično. Sada ja frnim, deca se plaća to. Evo. Nije više živa, ne? Je obično. Ama sigurno može da ima i drugi zmiji, pogolemi vnatre. No ima, ima. Ovo što je zna. Evo i to je, vidite. Sada se peče u njim. I što je kako upotrijebiti? Mašina za suđe, špored. Gdje sad živite? Na gornjem spratu? Sad živimo gore, ja na gornjem spratu. Morate dobro, morate se dobro paziti, to je zmija. Eto, vidite. Opasno jeste, ali sada radimo. Djecu smo, djeca su kod mog brata. I mirisa. Ja? Mirisa. Neko mora ovo očistiti, još nema niko, nema... Gdje su te radne akcije, da dođe, da se očisti? Moramo platiti ljude i da čiste. Ili sami izbacivati. Sve očistite ovo, sve sami vi. Da, mi smo to privatno iščistili. A šta, kome ste bili pomoći? Ništa, da je tu komšije, tri momka smo platili i da su to očistili. A pomoć nismo dobili ni od koga. Sami smo to čistili. Ovo kako ih gleda kuhinja, tu kad ste živjeli? To smo živjeli, to je bila kuhinja, tu je bio sto za jelo, tu je bio ugao, tu je bila komoda, vitrina, televizor, normalno, sve ko u jednoj kući. Eto, ostalo do pola puno, sve da bi ovo je bilo, evo, da vidite, tu je bio mulj, sve je bio mulj, pjesak, voda. Ostale su samo slike, tu je bila dnevnača, moja je bila spavača. I gore imamo, evo imate stepenice, gore je ostalo, gore imamo... Znači ova rasipana, već su sve isto, kužina i... Kužina, kubina, ništa, je li ovo za upotrebu, pogledajte. I ovo drugo je sve na kanari vanji. Sve što je bilo tu, tamo smo ih njeli vanji. A vi sušte živete ovo tu će? Mi živimo ja, muž i troje djece. A djeca sad nisu tu, djecu sam odvela kod brata. I evo nazvojamo... Da, kakva pomoć imate, ne više potreba sad, što vi treba najmanje? Pa evo, treba nam da očistimo. Treba nam onaj ovog drug rajnigung, da se ovo očisti, da se istruže, da se ovdje je do laminat. Ovo se mora dignuti. Mislite da nam možete da se žive učiti tu pravo? A moramo očistiti. Mora se očistiti, srediti, gletovati, okrećiti, što ja znam. Dezinfekcija. Može biti podrum ako ne možemo živjeti. Što da radimo sa gornjim spratom? Znači, vaš se ušte nije stigao, nikakva pomoć. Ništa, ništa, nismo dobili ni akcije, ni pomoć, ništa. Morali smo platiti tri momka koja su radila tu na dnevnicu, platili smo i radili su, sve su... Da li bilo neki da provjeriš te da to održavati? Molim? Da li bilo neki da provjeriš te da to uđeti? Da, mi dolazili su, popisivali to iz Nemice, ništa, ništa od pomoći. I znate kad živete? Molim? Znaju da ti živite. Pa znaju, kako ne, ima i drugi kuće, komšija još vode. Znaju, znači li nema sredstava, on se mora očistiti, dezinfekovati. Ja, nama sad treba pomoć da se ovo očisti. Evo, pogledajte da je to bila kuća normalna sa grijanjem, sa svim. Sasvim normalno. Znači vam treba i sredstva za dezinfekciju, lopate, čizme, maske, hrana. Čizme imamo, čizme imamo, nama treba ovog drug rajnigung, da se ovo očisti, da se ovo dezinfekcije, da se ovo sve izbaci. I onda poslije vidjet ćemo, ako se bude moglo tu živjeti, da se ovo prvo očisti. Ove podove sve treba dignuti, izbaciti. Školske uspomene, ostalo samo to. A ima li podove? Ovo, ja, evo je voda bila. Ništa ostalo nije, sve možete. Školske uspomene imam još sina, dole je bila slika, gore je na ušku. To je sve iskuće izbačeno. Uništene vama treba i stvari. Možete snimiti vani tamo gdje su stvari izbačene, sve je tamo.
Normalno hrana da dalje možete čist nastaviti. Ja. Da treba. Nije to. Hrane isto dođe nešto. Može se za čistenje. Ja. Ne sredstvo, ona je hog duk rajnikum. Hog duk rajnikum i onda. Onda poslije nam trebaju, agregat nam treba isto, nestane struje manji. Trebaju nam mašina opet za suđe, šporet, kuhinja to poslije ako bude. Ali isto nam treba gore. Ja sam sad gore očistila prostor da nešto mogu gore staviti, da mogu uskuhat, šporet. Struda treba da je. Gore smo, ona, imamo još vani prostore, tamo smo imali farmu, to je sve uništeno. Jedan su prekinula školovanje, škole. Škola je završena, eto, sreća da je kraj školske godine i tako da. To se treba izgledati. To vam se razvijeli korisno. Pa ja, eto, stepenice, ove, super ulaz bio, nema. I ovdje vam je sve što smo iz kuće izbacili. Sve vam je ovdje vani. Da. Eto, mulj, namještaj, sve je tu. Čio ste svi imali prije? Imali smo onaj farmu, imali smo perad, čuške, piće, sve je nastradalo. Sve odšlo? Da, nešto je ostalo malo živi, to muž zna, ne znam koliko, ali ovo je drugo sve. Jeste uspio to očistiti? Nisam. Mislim što se tiče, ti uginuli ih. Uginuli su, odvezli su ih, da. Civilna zaštita je bila i odvezli su ih. Evo tu, evo dobro. Ne smiješ ti kolice, počiš kaš oko kuće. Ja sam u vojici naučio eto, kar vide, namještaj sve. Spavača, soba, dječja, sve je tu. Ovdje je bilo jako stalo jako. Sad to mi je bilo. Ja, ima da uđe najdalje. A da li vas treba i pomoć? Sad se radi na raščišćavanju. Raščišćavanju svega ovdje od terena, koliko se može spasti, da. Ovo je gospodin Ensar iz Skoplja, opština Sarajevo, tako? Da. Pa oni su došli da vide situaciju da bi mogli dole Bošnjacima, Muslimanima, Albancima da prenesu pravu Makedoncima. Pa ne, ovo je, pazi, jedna stvar onaj što kaže čovjek, evo, ja bi mogao samo ovako da kažem i da se onaj izrazim. Ovo je nešto što se nije moglo ni na papir staviti, nije se moglo ni nacrtati, ovo je nešto što se je moglo samo doživjeti. Međutim, ja u prvom momentu kad je moje dijete onaj gore spašavajući stradalo, hvala Allahu Đelešanhu da je onaj ipak evo danas nakon ovoliko vremena, možda 15-20 dana, on je već ustao pa je pomalo krenuo sa štakama da radi. U svemu ovome kažem na samom početku, znači ovdje je njegovo auto i 2 godine što je radio, što je zarađivo pošteno, oformio je sebi jednostavno firmu, alat je imao tu, znači on je inače autolimar. Alat mu je sav otišao, auto mu je jednostavno, evo kao da nije postio onaj dole, zatrpano je bilo u ovoj dole avliji. Znači ono je auto bilo u avliji zatrpano, međutim od njega ništa nije se moglo spasiti. Ali eto kažem opet, u svemu ovome, najsretniji sam bio kad sam čuo da je stigao u bolnicu živ. Jer nisam mogao svoju sumeju, što kaže prvo šehida u istoriji islama, četvrti razred, nisam je mogao ostaviti kad smo bili i kad su nas izvlačili na Viljuštaru, kaže ne može dijete se držati. Međutim, ona je sve svoje knjige iz 4. razreda stavila u jednu vreću i kad smo prešli na most, kad su nas plašili, onda smo je tek uzeli knjige i bacili u dijete, rajde. Na prvo mjesto je život na tu čovjek na... Na prvo mjesto da čovjek spasi svoj život i zdravo. Normalno. Drugo da je posljedanje. Metak se, ako Bog da može... Ako Bog da, sve će se nadoknaditi, međutim, kažem, onaj, za mene satisfakcija za jednostavno život u budućnosti jeste moje dijete. Hvala Đelešanu, kažem, ja sam gledao po ovaj prostor od prilike od ove kući, vidio sam ga da nije skočio nazad, znači bio bi ispod. Allah mu je dao tako i uvijek je svakog poznao, svi ga ovdje znaju. Znači skočio je na zid i površina ga je ponijela, jezga ugruhalo, jezga sve, ali ja kažem opet, Allah će sigurno pomoći onome koji je pomagao. Staće onako Bog da na svoje noge. Imamo ovdje života za buduće? Mislim, što se tiče kuća, da li se na ovom zemlji može praviti ponovo kuće? Zašto se tiče kuća ovdje onaj... Međutim, mogu samo ovako da kažem za nas, ovi koji smo doživjeli ovo, vjerujte mi, u 12 sati opet mi smo muški ti koji možemo jednostavno... Samo to je
to. Koliko vreme traješ ovo? Ovo dok se ovdje je bilo 3 dana, non stop, 3 dana i 3 noći padanje, non stop je bilo. Znači 4. dan je krenulo spašavanje i onda smo se evakuisali ovdje gore na ovaj teren. Ove kuće su nas primile, znači gore smo otišli. Znači tu smo proveli 2 noći, čekali smo ovo i dolazili su helikopteri, međutim gore je to tlo. Visoki napon je bio, nisu se mogli spustiti. Međutim, znači 3. dan smo mi evakuisani dole. Kroz ovaj dio napravili su nam prolaz i tako da smo se 3. dio spali. Koliko vreme ste bili gore? Pa 2 dana i 2 noći. Međutim, mi smo samo, pazi, muški smo, dobro, mi smo svoje familije, da. Djecu, žene prebacili do Zence i vratili se normalno ovdje. Da. Haosa. Nećemo propast ovdje, nećete, nećete, ne treba. Ovo su dječje sobe, koje dole je sprat, jedan ne upogleda. Haosa. Što to je bilo spratom? Sprat. Ima još jedan, ima još ispod ovog golog sprata, još jedan dole. Ovo je treći. Ovo je na trećem smo. Da, ovo je treći. Mi smo na trećem. Samo ste ih tići do toga. Au, vrata izbijena. Tre kače. Presaj ćeš ovim dvi kat jan pljoci ishtë mbuluara me nga vërshimet. Dhe nuk jam tari që. Kati ku gjenimi tash është kati i tret. Më thëmë dhe i të shkallët të mundarim, të i kati nuk përshimë kërëcishë mbulura me dhe. Nuk ka gjendje për tjetu këtu, ka erë të rëndë, erë lakështie dhe dhëmat janë kërëcishë të dëmtume, edhe këto që kanë gjerë në katën e tretë. Familja janë shpëngur për kësa i shtëpije, si duke dhe mundohen diska për i katën e tretë të shpëtojnë. Por situata është që duhet shifet dhe është vështirë të përshkruar. A përshalim në vatë? Da, përshalim në vatë. Gjithashtu prej familjes cilë ka jetur këtu në kanë konfirmu se deri tani nuk kanë pranuar ndima në mënyrë të organizuar apo në mënyrë institucionale dhe pastrimin që nuk është mundur të bëhet. Kjo me gjenë se dy kateve që me janë ngushtë plotësisht, janë mundur të bëjmë vetë. Ose me ndima prej fqinve ose vendbanorve të lokal. Deri tani nuk kanë pranuar asnjë ndimë. Ja sam Mesa Šećiri, dođen sam od opština Sarajevo, Skopje, Makedonija, v Topčić polje, tuka v Zenica, Bosna i Hercegovina. I kao što gledate, ja sam sednat na krovot na kuća od 3 sprata. Znači, gledate do kaj je dođen na zemljata, znači do, reći si, pokrivot na 3. sprat na kućata. Znači, ova je nova kuća, izgradena, novo se gleda, teka je nova kuća. 2 sprata, natre se puni so kal, so zemlja, što je dojde, znači kućata već je neupotrebljiva. Žitelite, ljudi to što živeja vnatre vo kućata, seja se nadvor, seja se bez dom, bez potkriv na glavata. Ситуацијата тука ни целото село е многу во лоша ситуација и на луѓето стварно им е потребна секаква помош, почнувајќи од медицински препарати, хигиенски до градежни материјали. Прави нову скроз централу за Гедемитани пада штило со електрике, со фшати. Да се чифни ту со паку 5 дери 6 метра е мбулуме на лоч. Еве ош пјеса е најбе ветом че не му та шохем таш. Конкретиш таш на сијелен дритен е цела крачен като мнеко. Но зон јеми на лакси до сај. Кет нивел. Крачен на кет нивел. Еве тани кјо ош
E gjithë fshati është këtë nivel është pulu. Më thonë, kjo shtylla është e këtu konkretisht ku jemi, po e gjithë fshati, si që shifim edhe përrethe dhe kulmet e shtëpive dhe shtëpi tjera, janë të buluar deri në këtë nivel. Shumica shtëpive deri të pikat janë bulu, plotësisht janë bulu, janë në të tokë. Se në odjim e vo topë që që polje, në mesë të kajtë se slushullë për rozën ata katastrofa, më gjitha kajtë, më që tuk asëm do bandera, ta elektrisën ta bandera, kërët prilika e do 7,5 metra vo prirodna visina, ta një gledame dhe ka e sëmë 2 metra, risku 2 metra, në që cëla ta zemja, e për, cëla ta površina e pokrija në së kalë, së zemja, o që e dojde në kuqit e do 2 sprata se punit, cëla së zemja, ova bila ulično osvetluvanje i tova treba da dojde seda do tuka. Može da pretpostavlja da znači koliko je punato sa zemlja i sa kal. Jena juna, dole. Momentalisht gjendemi në Topçish, fshatin Topçish Polje, në Zenic. Dhe si që mund të shifëni këtu ka qenë një kroj. Kroj ka qenë shumë i vogël. Ma shumë ka qenë i thad, kur ka pasuj, panorët të gënë, sa jo nuk ka qenë një aftë edhe për ta lëviz, mullirin e fshatin që li ka qenë, ka qenë këtu. Momentalisht mund të themi se kemi 6-7 metre thellësi të këti kroj. Ka qenë vërshimi madh këtu, uji i madh, edhe konkretisht tash jemi duke parë të është duke instalu, tash punojnë në rregullimin e rrymës, edhe bëjnë rregullime tjera në fshat. Gjendemi sërish në fshatin Topçish Polje të Zenicës, edhe këtu në këtë pjesë, siç mund të shihni këtu ka qenë mulliri i ujit. Dhe kjo nuk ka asnjë gjumë të mullirit. Do të thonë është mbulu krejtësisht. E ka marrë mullirin. E ka fshin, do të thonë është pastru nga vërshimet. Edhe vetëm e dim se këtu ka qenë diku mulliri i ujit. Në cilin ka kaluar kroi. Po duken disa shenja të vogla ku ka qenë kulmi i mullirit. Po të gjerë këtu këtu të malë keramidin e këtu duket ku a qenë kulmi i mullirit krov edhe ajo është kreq ka kanë gjellë me thonë prëtsish është në tokë ta e punet prëncu punet rojtë treba punet edhe kjo ka ndodhë për një kohë shumë të shkurt me thonë nuk ka pasu mundësi shumë për të shkurtuar gjerë apo sende fatmirësish njerës nuk ka pasu shumë pësime në njerës por dove materiale janë në krejtësisht janë dëmtuar sende. Sepse ka qenë, vërshimi ka qenë një shpejtësi të madhe, koha shumë e shkurt dhe nuk kanë mund të shpëtojnë as sende materiale, as sendet më të shtrenjta apo diçka prej, jo vetëm prej mullirit, po prej shtëpive në përgjësi në këtë fshat. Nderuar vlezër, nderuar vlezër musliman Maqedonisë, Shkupit dhe Përgjësi. Gjenëm tu në Topçish Polje, në Bosnjë dhe Hercegovinë, ku ndodhi katastrofa natyrore, ku u mbuluan me dhe dhe me loqë shumë shtëpi, ku mbetën shumë vlezër tonë musliman pa kulë mbi kokë. E kemi borqë, e kemi borqë njerëzorë dhe vlazorë fetarë, të ndimojmë këti populli, të ndimojmë këtyre njerëzve, të ndimojmë fëmijëve që kanë mbetë pa tesha, pa ushqimë. Të ndimojmë vlezëve tonë se kjo mund të kthehet një ditë edhe te ne. Tash e kemi kohën, e kemi mundësinë të tregojmë se ne jemi bashkë, ne punojmë bashkë dhe ne ndihmojmë vlezërit tonë nga do që gjenden. Mos harrojmë se edhe ne kur kemi pas nevojë për ndihmë të tilla, vlezërit nga Bosnia kanë ardhur dhe na kanë ndihmuar. Apeloj të gjithë, por sidomos të muslimanët e Shkupit dhe rrethinës së Shkupit, të bëjmë një aksion sa më të madh të ndihmojmë këtë popullat këtu që pret ndihmën tonë dhe ka nevojë për ndihmën tonë. Faleminderit. Dole, još dole ispod je bio nestabilan.
Dime u kuću. Negocirë të vizitës tonë në Zenic, edhe në fshatin Topçishpolje, kanë qenë Islam My Life Big TV, janë një organizatë e cila është prezente në gjitha rrjetet sociale, me faqen e tyre, të cilët kanë qenë të parët dhe derisa vërejmë ne deri tani janë të vetmit të cilët e kanë përfshirë këtë nëpër mediume. Kanë bërë incizime dhe kanë ndihmuar fshatin në mënyrat e veta. Dhe me thonë apelojmë se gjithë ata që të cilët janë të interesuar për të lidhur, për të ndihmuar, të drejtohen në faqen e tyre islammylife.tv, e cila do tjetë edhe në faqen e Facebookut të organizatës Shprehu dhe të komunës Saraj, të drejtohen në faqen e tyre në Facebook, në Twitter, apo në gjitha mënyrat e tjera. Duam të falendrojmë për që ne mundësuan që ta bëjmë këtë gjirim dhe të shpërndajmë lajmin në mënyrë sa më autentike dhe në mënyrë sa më korrekte. Meqense kanë qenë këtu të parët e sekretarëve dhe kanë bërë incizimet, kanë qenë prezente me fshatarët prej ditës së parë për vëshimeve dhe janë aktiv në përfshirje në të mediumeve sa i përket gjendjes këtu në këtë fshat, por edhe në fshatra të tjera. Nije dojdohme vo Topčić polje so pomošta na našite prijatelji tuka od Zenica, so pomoš na organizacijata, humanitarna organizacija i mediumska organizacija islammylife.tv. Tije so jedna organizacija naši bratja muslimani od tuka, što bile prvite što izlegovali vo ovaj teren, и им помогнале и ја прикажале реалната ситуација како е на терен. Овие браќа нас не водеа ни цел овој пат да ги видиме сите овие страдања на сите овие луѓе и овие се подготвени да им помогнат и на сите други организации, институции од Македонија или од било каде низ Европа што сака да доаѓа тука, што сака да ја видат реалната ситуација, тие се подготвени да помогнат со своите средства, со своите луѓе за ова да им го овозможат. И ние им сме многу благодарни и бараме од Господ или го молиме Господ да им помогне, да им даде долг живот. Хвала многу. Në emër të organizatës Shprehu, i falemderojmë të gjithë bëmirësit, të gjithë ata që kontribuan në mënyrën e vetë për sjelljen e ndihmave në këto vend banime. Këtu duhet të përmendim aktivistët e organizatës Shprehu, komunën Saraj, bëmirësit, të gjithë ata që ndihmuan në mënyrë që të arrijnë ndihmat në këtë vend dhe në shumë vende tjera të cilat ne nuk janë të arritshme që të mund të vizitojmë për shkak të arsyeve teknike. Shpresojmë që ndihmat do të shpërndahen në kohë sa më të shpejtë dhe jemi duke munduar me negocirët tan që kjo të kryhet në një kohë sa më të shpejtë. Edhe njëherë ju falenderojmë të gjithëve dhe shpresojmë që kjo vendtari të vazhdojë të ardhmen, të ndihmojmë vëllezërit tan musliman dhe të jemi në rrjedhoja me përmirësimin e kushteve në Bosnjë dhe sidomos të vendbanimit musliman. Ju falenderoj. Ah, falta un poco. ¿Un espacio como? Pues estamos. Железно поле и Топчиш поле. Топчиш поле. А како планирате да се дели помош? Помош. To ćemo mi sad uputiti, znači, kome je najpotrebnije na tom području. Znači, imamo od Zenci, imamo par ugruženih sela u Nemilskom slivu. Znači, Šerići, Vukotići, Nemila, Bistričak, sve je to. Kolići, Smajići, sve je to. Ova Zenica, okolina? Okolina Zenci. Onda imamo Žepče, Željezno polje, a u Zenci imamo još i Topčić polje što ste vidjeli. A da li baš, pošto mi nije vidoha već je tamo Topčićko polje, da li je planirano nešto za tamo? Jest, može biti. Jer on smješten je u garnizonu, bio je u garnizonu ovdje smješten.
koji ne znači, mogu... Znači, mi pomoć upućujemo na sva područja u Zedu, kantonu, koja da. Su poplavljena ili klizišta. Znate, na primjer, na koje selo, kakva pomoć im je potrebna, znači, što ima ljudi što... Kontaktira? Da, mi to je to, kontaktirate. Jes, jes, kontaktiramo ima ljudi što imat potrebu od... Ima ljudi što imat potrebu od taka... Ima neko kome je potrebna voda. Voda, ima neko, yes. Ima voda, nema potreba za voda. Tako da. Da li znači... Šta im je najpotrebnije, onda upućujemo. To što smo videli nije više strašno, mislim, i to što su mi napravili u Makedoniji za pomoć, mislim da treba ušte mnogo koji da se napravi, ne samo Makedonija, site drugi zemlji što pomaga. Jest, jest. Prošlo je već 15 dana od tada, da. Znači već se to jednim dijelom saniralo. Magla je, recimo, kao grad bio kompletno popravljen, a poslije 5 dana kad smo otišli, ostalo je samo mulj i ljudi raščišćavaju, sređuju. Od Topinsko polje, kao što već mene nije rekao, da ne primali ništa do sada. Ma mi i ljubav, kaže, malo... Zajednica ih je dobro opskrbljivala. Da vam kažem, imaju dole povjerenici u mjesnim zajednicama. Međutim, svijet vi ne možete onaj ugoditi svima. Jer ima i dio koji se ne mogu vratiti, koji su smješteni u garnizonu. Znači, oni se moraju hraniti i oblačiti. Tako je ovaj dio sve. Međutim, uvijek ćete naći nekog ko... Ja. Ko nije zadovoljan, ko nije, treba mu na selo gore gdje još se ne može doći negdje. Ja. Ne, nije, tamo kad ste bili nije, tamo može da se odi. Zašto bijem selja bilo. I da vam kažem, to pripada onaj Crnom križ Zenca i 100% su svi dobili. Ne mogu reći da nije dobili. Zato i dođešme su kamionite, pošto nije Sokola i dođešme pred njih. Stignafme pred njih. Nije dođešme, zato su kamionite da dokumentiram je, da pokažem na ljudje da u Makedoniji. Dva paketa onaj za oblačenje one. Odjeću. Paket sa onaj tri palete onaj paketa sa hranom. Opet vodio ovdje 8 onih paleta. Paket za higijenu. Ne vidim ni ja 3 palete to lupa. 3 palete za oblačenje, pelena za djecu 2 palete. Sok paleta jedna. Paket s hranom 6 paleta. I toaletna hartija, jedna paleta. I dušeci 46 komada. Kjene mi përpara kamioneta se cila jet direkt nga Shkupi, nga komune Sarajt, ndimat e mbledhura nga gjithë banorët e gjithë dhe nbanimeve të komune Sarajt, dhe më thënë është një kamion i madh, i mbledhur me ndima ushqimore, për fëmi, gra, si dhe të moshuar. Jemi këtu pranë kriqit kuq të kantonit në Bosnjë dhe Hercegovinë këtu. Ndimat do të shpërndahen në përgjithësi në të gjithë vendbanimet të cilat kanë nevojë, në të gjitha vendbanimet të cilat janë shkaktuar dëme të mëdha materiale. Dhe shpresojmë se nuk do të jetë kamioni i fundit që do të vinë, do të vinë edhe tjerë nga Shkupi. Faleminderit. Organizata Shprehu Saraj gjendemi momentalisht në Zenicë, edhe siç e shihni posa ka arritur kamioni me ndihmat e grumbulluara në Maqedoni. Duam t'i falenderojmë të gjithë ata që kontribuojnë që të mundësohet kjo që të arrijë ndihmat këtu, aktivistët e organizatës Komunën Saraj, Qendra Kulturore të Bosnjakëve, shumë shoqata dhe organizata tjera të cilët kanë qenë pjesë dhe kanë mundësuar që të arrijnë këto ndihma në Bosnjë, konkretisht në Zenicë. Kanë arritur dy kamiona të cilët jemi prezent gjatë do t'jemi prezent edhe gjatë shpërndarjes së tyre dhe duam t'i falenderojmë edhe një herë gjithë bëmirësit dhe shpresojmë që kjo do të vazhdojë, kjo aksion humanitar do të vazhdojë sepse jemi prezent këtu në një gjendje shumë të vështirë dhe kjo është një kohë shumë të durë, shpresojmë që edhe në të ardhmen do të bëjmë edhe më tepër. Ju falenderoj. Ajde.
18 na paletama. Znači higijenski, ovo je higijenski. Nim organizator një që vritare shprehu, ja arriti që limit, edhe më në fund arritën edhe kamionat, ta që jemi duke bërë shkarkimin e produkteve ushqimore dhe ujt, dhe shpresojmë që shonë në vendin e duar. Kina bërë, këmë për të rëndë, kina bërë, kina bërë. Pa. Dobro, dobro. Refuz bi atë. Hajde, hajde ti. Hajde. Hajde, to je teško. Dole šuplja, mislim. Kako ne ide? To je tamo... Organizata Shpregu jemi prezent në arritjen e ndimave që janë organizuar dhe janë mbledhur nga Centra Kulturore Boshnjakë në Shkup në bashkëpunim me shumë organizata dhe shoqata tjera të cilat janë të përmendura në përfaqjen e tyre. Jemi prezent që ndimat kanë arritur dhe bëhet skandimi i tyre në kryqin e kuq në Zenicë.